I shefja kojis Burim Ramadani ka reaguar ashpër pas vizitës së presidentit serb Aleksandar Vučić në Moskë, ku u takua me presidentin rus Vladimir Putin. Sipas Ramadanit, ky takim nuk është i rastësishëm, por bart një mesazh të qartë të rrezikshëm për të gjithë rajonin. Vučić në Moskë përfaqëson bashkimin e një bote ruso-serbe që synon destabilizim. Ky është një kërcënim i drejt për drejt për sigurinë rajonale, ka deklaruar Ramadani. Ai ka theksuar se të dy liderët si Putin ashtu edhe Vučić janë autoritarë që kanë duhet me gjak të popujve të pafajshëm. Vučić në Moskë në mesazh i botës ruso-serbe parashit kërcënim për sigurinë rajonale. Të dy edhe Putin edhe Vučić janë jo vetëm autoritarë, por i kanë duhet me gjak të popujve të pafajshëm. Historinë duan të ndërojnë me luftë propagandistike ndërsa territoret t'i glaburojnë dhunshëm. Putin dhe Vučić janë të njëjtit lloj, dallon vetëm nga fshia e tyre, ka thënë ai. Aleksandar Vučić po përpiqet në vazhdimsi të përfitojë edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe nga Rusia, thot eksperti i sigurisë Avni Islami, derisa flet për vizitën që presidenti serb po zhvillon në Moskë. Vučić do të marrë pjesë në paradën e fitores në sheshin e kuish më 9 maj, pavarësisht kundërshtimit të Bashkimit Evropian. Komisionierja për zgjerime bllokut Marta Kos tha ditë më parë se nëse Vučić shkon në Moskë, ajo do të ketë shumë më të vështirë të ndihmojë Serbisë të qëndrojë e përkushtuar në rrugën evropiane. Më 9 maj, Rusia shënon 100 vjetoren e fitores kundër fashizmit dhe luftën e dytë botërore. Islami takimi me Trumpin do t'i shërbente Vučićit si trampolin që të shkojë në Moskë, duke ditur që Aleksandar Vučić në kohën e Miloševićit ishte zëdhënës si propagandës dhe informacionit. Ai dhe pse sot është presidenti i Serbisë, ende jeton më të kaluarën dhe përpiqet që përmes propagandës dhe gënjeshtrave të tij të arrijë suksesin e tij. U pa që mediat të cilat janë në kontroll të tij në Serbi e proklamuan se presidenti Vučić do të takohet me Trumpin në Amerikë dhe se tërë kjo ishte lojë. Kjo tregon se ai është i pasinqert dhe kjo tregon se në SBA nuk është pritur një lojë e tillë, sepse në fakt ai nuk ishte i sëmor. Biseda ose takimi me Donald Trumpin do t'i shërbente si trampolin që ai të shkojë në Moskë, ku të marrë pjesë në së bashku me presidentin Putin në paradë. Kjo tregon se ky përpiqet të vazhdimsi të përfitojë nga lindja dhe perëndimi nga Rusia dhe SBA-ja, thot Islami. Përveç të tjerë është profesori i shkencave të sigurisë. Avni Islami thot se Vučić po përpiqet përmes shtetit serb të luajë rolin e ndërmjetësuesit mes SBA-s dhe Rusisë. Vučić përpiqet të luajë rolin e ndërmjetësuesit, thot ai. Matematikat e fuqive të mëdha janë të mëdha, padyshim që ky Vučić është dashur që të ndeshkohet. Duhet theksuar edhe një fakt se ky përpiqet përmes shtetit serb të luajë një rol si një lloj ndërmjetësuesi në mes të SBA-s dhe Rusisë, por faktikisht amerikanët dhe rusët nuk janë të interesuar për ndërmjetësues sepse ata flasin dhe bisedojnë në mënyrë diplomatike me diplomatët e vet, thot Islami. Para Moskës, Vučić udhtoi për në Amerikë dhe kishte planifikuar të takojë me zyrtar të lartë të Partisë Republikane si dhe me presidentin amerikan Donald Trump. Mediat në Beograd në pas raportuan se Vučić u shtroi në spitalin ushtarak në Beograd. Ish diplomati serb Nebojša Vujović tha se Vučić peshkoi veten e tij pasi mendoi të bëjë një foto me Trumpin për të zbutur kërcënimin me Europën dhe për të shkuar në Moskë. Islami ndër të tjera flet edhe për arrestimin e fundit të një personi të dyshuar për spionazh. Prokuroria speciale njoftoi se pas hetimeve disa mujore ka arrestuar shtetasin me iniciale HS i dyshuar për spionazh. Sipas njoftimit, aksioni dhe arrestimi u zhvillua në bashkëpunim me policinë e Kosovës si dhe me asistencë të Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë, AKI. Islami thot se institucionet e sigurisë në Kosovë kanë prova të mjaftueshme për personin arrestuar, por edhe për të tjerë që i shërbejnë BIA serbe. Arrestimi i ndjeshëm i një të dyshuari ku mendohet se ka prova të mjaftueshme se ishte bashkëpunëtor i BIA-s dhe se në të kaluarën dhe të njëjtën kohë i njëjti kishte qenë edhe në Siri dhe është akuzuar për terrorizëm. Unë besoj se institucionet e sigurisë së Kosovës kanë prova të mjaftueshme, jo vetëm për këtë, por edhe për disa të tjerë, kur merret parasysh që brenda një viti janë arrestuar 5 bashkëpunëtorë ose agent të BIA-s. Kam theksuar se ky është vetëm fillimi dhe se në Kosovë vlojnë bashkëpunëtorët e agentëve të BIA-s, thot Islami.